Ndonjëherë njeriu t'i duket sikur ka arritur nivel të zhvillimit teknologjik saqë edhe qumshtin mund ta prodhojnë në fabrikë. Fermeret ka kohë që ankohen nga konkurrenca e pandeshme dhe tregtimi i ushqimeve false e me rrezikshmëri të lartë për shëndetin. Sfidat aktuale shoqërore rëndojnë mbi fermeret në mas të konsiderueshme sepse ata janë të lidhur për kafshët e tyre, të cilat nuk mund të lihen pa përkujdesje e ushqim. Mirpo, ata detyrohen që të dëmtojnë substancën e tyre duke investuar para nga xhepi për fermat. Çmimi i ulit të qumshtit dhe produkteve të qumshtit, si dhe futja në treg e prodhimeve me bazë bimore po e rrezikon seriozisht këtë sektor. Nasser Morina nga fshati Ratkoci i Rovecit në qumshtorën e tij Pashtriku grumbullon rreth 20.000 litra qumsht në ditë nga rreth 400 ferma të kësaj zone. Mirpo paknasia e fermerëve është e madhe, duke i detyruar që qumshtin e bardhë të ushqyeshëm ta derdhin në lumin drini i bardhë. Këtë biznes e kemi filluar në vitin 2001. Kemi fillu me sasi të vogla, me pjesë jo shumë të madhe dhe të fermerve, të bujqve të kësejnë këti regionit, të Anadrinis. Kemi fillu dikon me 10 fermerve, fillimisht me sasi rrëth 500 litra sasi ditore e qumshtit, po interesimi bujqve ka qenë vazhdimisht për rritje të grumullimit dhe të plasmonit qumshtit në pikën tonë grumulluse këtu, në këtë qender, pra. Këtu, naturisht, se gërshetohen bujqësia dhe viktoria. Po. Ka shku të dorit numri i krerëve të baktit, lopëve që mështore? Numri ka shku në rritje në vazhdimësi. Gjdo vit ka pas rritje interesim shtim të fermerve të shtim të sasis që mështit në vazhdimësi ka pas. Kjo gjdo vit ka pas ushtun edhe kapacitetet dhe mundësi tonat grumullimit që mështit edhe fermerve të vazhdimisht ka nështu sasin edhe vazhdimisht të rritu bo me sasi matë modet që mështit. Atëherë, ju këto investime keni bërë nga fitimet edhe ju, apo i ka ndihmu dikush? Ky biznes është një biznes familjar, fillimisht më ka ndihmu edhe vllau edhe familja. Edhe me kalimin e kohës ty rrit puna, ushtu edhe profiti, kemi ushtu edhe pajisit edhe ushtu edhe kapacitetet edhe gjitha. Gradualisht, ju në mënyrë të përnjëhershme, po kohë pas kohë. A ka ndihmu biznesi juaj që të shtohet numri i lopëve që mështohet në këtë rezon? Gjithsesi ka ndikuar se na fillimisht kemi filluar me sasisë të vogla, realisht pas luftës ka pas numër të vogël të fermerëve dhe të bujqve dhe të lopëve. Me hapjen e pikës grumulluese këtu, atëherë ka filluar me sasisë të vogla, po gradualisht është rrit shumë numri i fermerëve dhe i sasisë qumshtit. Realisht ka shkuar deri tani jemi rreth 20 tona sasi ditore të qumshtit. Atëherë ku e depononi, ku e dërgoni qumshtin? Fillimisht kemi fillu bashkëpunim me secilin qumshtor në nivel vendi, në nivel Kosovë. Trash tani për tani jemi kryesisht në qumshtorin Vita, në qumshtorin Ajka, në qumshtorin Bylmeti, edhe me bashkëpunim edhe me qumshtore tjera. Ju garantoni se cilësia e qumshtit është bio, do të qumshti është i prest, është në bio, i kryjmë gjitha testimet, është në qumshti fermerve tonës tonë, na i njohim gjithë, nuk kanë mundësi edhe manipulimi, por është qumsht kryesisht i fermerve tonë. Edhe është qumsht bio, është në qumsht me gjitha kriteret i pranueshëm për përdorim, për konsum. Me çka do ballafaqohet sektori? Sektori jonë ka pas kohë edhe me sasi të pricat qumshtit edhe tani edhe vite ma herët ka pas probleme edhe me konkurencen edhe tregu është nuk është i kontrolum krejtësisht edhe nga ona qeveris ka të pricat qumshtit në treg importohet të mënyrë të pa kontrolume sasi shumë e modhe qumshtit kjo leve në bënë barë në bënë të lashe për plasmonin e qumshtit të firmës tonë këtu. Edhe përdorën produktet të importume me vaj palme, produkte false që nuk kanë përmbajtje të qumshtit, kryesisht me vaj palme dhe me produkte tjera të falsifikume. Këto edhe ishtojnë të lashët për neve, edhe pastaj kemë problem me plasman të qumshtit, qumshtorët në refuzojnë i sasi të qumshtit, për shkak të dhe ata kanë sot që kanë të pritësa qumshtit për shkak të importit pa kontrolum, edhe të produktve të importit me vaj palme, me ndyrë në bimore me këtu. Ju ndonë shpesh që të keni refuzime dhe stoqe këtu dhe që ka bëne me qumshtin që nuk mund të shqipë? Nuk ndodhë dhe shumë shpesh, po këtë vit kanë ndiku edhe sigurisht edhe situata pandemis, mungesa dhe diasporës, edhe importi sasis të madhe qumshtin nga shtetet fëqinja,
Edhe këto produktet me vaj palme me yndyrë mbymore kanë ndikuar shumë. Në për 2-3 muaj çumshtorët kanë refuzuar disa si çumshtet, bile jemi detyruar ta refuzojmë edhe ne nga bojqit, nga fermert, në sasi të vogël dhe kemi bërë përpjekje edhe ta përpunojmë. Kryesisht në këto produkte shtëpiake, djathë, gjiz, kësi produkte familjare. Mirë, a keni plasman të mirë të këtyre produkteve në produkteve të çumshtit? Plasman në sasina të kufizuar kemi punuar jo me edhe krejt me dëshirën tonë, po nuk ka imponuar se nuk ka treg për shitje në vendin tonë, po. Domethënë a eksportohet çumsh në Kosovë apo vetëm importohet? Në mas të madhe importohet e eksportohet në sasi shumë të vogël. Tani na jemi edhe në bashkëpunim me çumshtorët në Bylmeti, kemi filluar eksportet në Shqipëri, në vendin tonë realisht. A mendoni të shtoni kapacitetet për rrëmbullimin e çumshit? Kapacitetet shtohen vetvetëu në mënyrë të vazhdueshme. Kryesisht këto rritje, sidomos kur ka rrethana të mira për punë, ku nuk kemi refuzim çumshit, kur tregu është i sigurt, interesimi është shumë i madh i fermerëve për me rrit sasinë, me shtu vazhdimisht kapacitetet e sasisë çumshit në baza ditore. A ka varësisht për stinës, a rritet edhe vijet rrëmbullimi i çumshit? Po. Kryesisht gjatë stinës dhe vjesh dimër ka pak rrëmje, pranverë ka rritje të sasisë çumshit. Sasia grumëllimit në baza ditore të ne shkon rreth 20 ml në baza ditore, dikon 600 ml në baza mujore. Sa është qmimi i çumshit? Qmimi i çumshit ka pësur rrëmje, ishte më herë dikon 35 cent, tash të dikon ka rrëmje për 10 cent qmimi për çdo liter i çumshit. Ju edhe subvencionohen e në shtetë? Subvencionohen, ka pas subvencionim dikon me 6 cent për liter, qeveria ka bon rritjen e subvencionër prej 6 deri në 12 cent. Po për momentin çumshti një pjesë është refuzu, realisht edhe nuk është regjistru ai çumsht. Edhe automatikisht nuk është mujtë mos subvencionu fermert për çdo liter çumshtit, për shkak të refuzimit nga proponust që e bojnë për çumshtin vendor. Përveç importimit të prodhimeve të jashtme, me çka rrezikohet, me çka kërcënohet biznesi? Kush e kërcënon? Biznesin tonë e kërcënon konkurenca pandershme, lejimi i qeverisë me produkte që i bojnë dëm edhe shëndetit qytetarëve, shëndetit publik, me vaj palme të importuar nga Indonezia, nga Kina, nga vendet e largëta, edhe importi i pa kontrollum. Këtu Kosovën e kanë shëndru, thuja, në magazin të produktve të me përmbajtit dyshimt. Edhe nuk morën masa mbrojtëse për fermerët, për bujqit tonë. Ka raste kur fermat edhe për shkakt kësaj gjendjet që nuk i mbrojnë edhe shteti, edhe organet e shtetit, atëherë mbyllin fermat edhe nuk mirën më me këtë punë. Dhe më tanë, nuk rezikoni vetëm ju si biznes, për rezikoni edhe fermerët me ulljen e numrit të bakterive? Kryesisht rrezikohen fermerët. Sidomos kur kemi reduktime, kur kemi pengesa, kur kemi refuzim të çumshit, fermerët nuk kanë plasman të çumshit dhe detyrohen ta derdhin çumshin. Ku të mujnë na për proje, na për dri, na për ku të mujnë edhe ata, ku të mujnë me uxhet. Domethënë, bos përvojës të ujta, keni vrejt rënjet të numrit të paktive apo rritjet të tyre? Rritja dhe interesimi ka qenë i përhershëm dhe interesimi ekziston edhe tani. Po pengesat në institucionet nuk morën masa mbrojtëse edhe për fermerët, për gjithë bujqit, edhe fermerët janë të ekspozuar ndaj këtyre të lashëve që shteti jon lejon edhe importin e pakontrolluar edhe këtu vajnë atë me yndyrë bimore që është pengesë e madhe për fermerët tanë. Në gjithë këtë situatë ne kemi pas probleme edhe që kanë dalë edhe në opinion edhe që ka po gjithë opinione. Kemë derdhë dhe çumsht pa dëshirën tonë, kemë ajtë një protest. Kemë pas edhe disa takime me qeverinë, me institucionet, me Ministrinë e Bujqësisë, me Ministrinë e Tregtisë, me Kryeministrin. Ata na kanë premtuar që do të marrë masa mbrojtëse dhe do të zgjidhim shpejt këtë problem. Po këto reagimet e qeverisë tonë janë shumë të ngadalshme, nuk e di qeveria me çfarë mase po e matë edhe kohën. Realisht këtu do është me vepru në mënyrë të shpejtë, urgjente për me zgjidhë këtë problem. Kërkesat tona kanë qenë dy, të ndalohet me ligj vaj palmës edhe produktet false që i bëjnë dëm edhe shëndetit publik të qytetarëve. Edhe të importohet në sasi të mjetet nevojshme për tregun vendor. Këtu nuk mundet me një çumsht për 10 milion banorë. Ata importi është leju krejtësisht.
edhe i pengon firma tona, bëjë që tonë të zhvillotën të rritën. A konsideroni se Kosova mund të prodhojë sasi të mjaftueshme të qumshit për banorët e vetë? Konsideroj se mund të prodhojë sasi të mjaftueshme nëse krijohen kushte reale nga qeveria, nëse nuk pengohen fermerët nga importi, nga produktet false, nga vaj palmës, nga produktet e dëmshme për shëndetin e qytetarëve. Me kalimin e kohës, besoj që edhe fermerët të rriten dhe do të zhvillohen patjetër. Interesimi i fermerëve është në gjithsesi të shtojnë kapacitetet prodhuese. Edhe ne këto të grumullimet dhe në bashkëpunime qumështore, të gjitha kanë interesim të ashtojnë kapacitetin, punën, veprimtarin, gjithë besoj. A ka Kosova potencial për të eksportuar qumësht? Momentalisht nuk besoj që ka potencial për të eksportu edhe nuk ishë qene nevojshme për të eksportu. Deri sa këtu ka mjaftu shumë trek për prodhues të vendorë. Po këtu ju ka lanë hapësirë importit, në mënyrë të pakontrollueshme dhe importohet tyja, edhe këto produktet me vaj palme janë të bondome të shkatru firmat tona. Firmat vetëm detyrohen të mbyllen nëse vazhdon me këto trende. Kujdesi ndaj lopëve dhe mirëmbajtja e fermës është sfiduese. Baktit kërkojnë për kujdesi 24 orë duke e rritur koston e kultivimit të tyre. Lidhja e pashkëputshme e pronarit me fermën e privon atë nga shumë aktivitete familjare e shoqërore. Blerim Çadrakun nga Malësia e Vogël ka ngritur një fermë me 20 krerë lopë viça dhe shqetësimi për baktit e mban të lidhur vazhdimisht për fermën e tij. Për ushqimin e lopëve kultivon mbi 5 hektar me misër, rreth 15 hektar me grur e me para të gatshme blen jonç, sahan e koncentrat, gjë që e ridukshëm koston e mbajtjes së fermës. Po tash ti kujdesin e tynëve, siç po shihet, nuk mungon. Vështirësi, sidomos kohëve të fundit e fillimit të kësaj punës pandemisë, kanë filluar vështirësi të mëdha sepse kemi probleme me qumsht. Gjitha cikli fillon pi pranverës hershme të përgatit ushqimin bazën deri gjatë gjithë vitit. Tash kemi probleme me qumsht, na kemi bërë investime me 1000 euro përse prafërsisht llogaritë dikon 70 orë te 80 orë fush për një kokë lopës. Edhe pashtesht skot qumshti nuk e morrin, kemi probleme me qumsht. Ushqimet i kemi siguruar, gjitha përgatitjet i kemi bërë, gjitha qumshtin duhet me mjel lop dy herë në ditë, mas paku. Ku më qu, e kemi derdh, tash jemi të qu me 20 22 3 cent, a baza e jetës fermës. Taman firma për me ekzistu, me jetu pjetarnave të veta, duhet minimumi llogarinë që kemi bërë 30 cent. Pa subvencione. Sepse subvencionet janë, ne mendojmë që janë ndihma. E me ndihma firma nuk jetohet. Qëse jetohet për bazës pjetarnave të veta. Sepse shumica njerëzve nuk arritin me marrë të subvencionet e ekstra klasës, ose nuk arritin me marrë subvencionet që i kanë 70 euro tash që e kanë bërë 140 euro për kokë lopë, sepse nuk e plesoj numërin e disa firmat vogla nuk e plesoj numërin përveç firmave të mdoja. Kështu që është pak problem, edhe mendoj që në qofë se vazhdo në kështu ne keme pas shumë problem për me jetu, me vazhdu me jetu në firmë. Logarien që e kemi bërë me disa kolegë, ka dalë që ndimët që për një jepë, ose subvencionet, ose tash të ndimët që e ka rritë në kohët pandemijës qeveria, janë shpërputjet modhe në krasim me nevojet ose me tregun e qumështë që nuk ka zbrit. Sepse një ferë me 12 krerë lopë, afërsisht 60.000 litra në vitë qumështë i prodhonë. Afërsisht, 50.000 të e 60.000. Aja i bjenë që neve nuk ka dëmtu qmimi me 10 cent, që del dikun mas paku, që del dikun 5.000 dhe 6.000 euro. A na kanë subvencionu me 70 euro për krerë lopës, tashti gjoja për merkëm 140 euro. Shpërputhje është zakonisht e modë, është kjo me ato shka po hupin edhe me ato shka po në ofrohet. Nuk është zgjidhje kjo. Mendoj që për fermën nuk është zgjidhje kjo. Qeveria për me punu nga me interes duhet me në mbrojt. Me në mbrojt për prodhimeve të jashtme, për prodhimeve ilegale, për prodhimeve që vinë që të trektohën në mënë qumshtit që Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik i ka cilësu si kancerogjene të rrezikshme. Edhe shiten prodhimet të qumshtit ato. Ato në fakt janë produkte bimora, ku ta dim na qysh ka vinë e qysh vinë, shiten për produkte të qumshtit. Edhe kjo është krejt në shpërputhje me ato që shka mund është
qysh mundet me jetu një infermer edhe sa mundet me punu, sepse me ta prunë një produkt, me ta qitë një euro gjysh në treg, si për shembull djathi me 1,60 euro, djathi i vajt bimor, edhe me krahasu me djathin që prodhojnë pi qumshtit, që duhet nona jeme edhe nonës e gjithve që prodhojnë qumsht, duhet 8 litra qumsht të nonë për 1 kg djath, është shpërputhje e madhe. Edhe konsumator, ty po gjendin e bashkëpunimit, njerëzve gjithmonë kanë me lakmu të qaj liri, pa vedije që janë shumë i dëmshëm për organizmin. Edhe, shka po vjen përfundimi? Përfundimi po vjen të zinxhiri krejt fermët po dëmtohen, fermerët që nuk janë pak në Kosovë. Nuk është një fermer dy. Ashta, jemi mas paku 400 komundra ovecet dhe me qindra tjerë nivel Kosovës. Maksimumi, mune nuk besoj që kushte eri mas vitit ri që mundet me jetue në këto kushte. Sepse kanë qaq bazur shqimore që deri mas vitit ri me dalë me fillu e përgatitjet pranverore. Unë mendoj që në qëfë se vazhdojnë që kjo qështu për përgatitjet pranverore, për ushqimin, për sezonin e arshme, kanë me qenë po thuj se zero. Do thot ju do të rëndë të shqit një lopë për këmish. Këmishit për mish, edhe përfundimi, s'ka qumsht, s'ka mish këtu, kemë u bo një supermarket i malë Kosova. Edhe kam me në qitë në rrugë, me dalë me lypë punë, ose me gjithë vetë në dikun, ose me dalë jashtë. Unë me nëjë që tjetër zhjidhi nuk ka, ose me dalë me punju me 200-300 euro, mësë nëjë, ose me jam sënë kakën shku tjertë për para, edhe me shku jashtë, ose me bo dishka se duhet. Duhet me vazhdu me jetu. Dikon 800 euro kushton 1 hektar kalamoq pi ditës parë e terin ciklin që bënë silazh. Kosto. Prafërsisht ashtu është njëjtë dhe grumni. Pra mi majtë këto, gjitha këto, për shembull, mu ka dashur mi bënë 3 hektar silazh. Plus 1-2 hektar dohen misër për me prunë misër të gatshëm. Edhe gruën 3 hektar për me siguru nevojët e ushqimit kafshëve, të gjijen. Më s'plasë më kostoja e një ferme, sukur që e ka mune, vazhdimisht, gjdo vit që investoj dikun është 9.000 teri në 10.000 euro investime pranverore. Teri dëman në fazën kër fillojnë kretë të do investime mu këtu në shpi, sukur të ashtë në dhjeshtë që më lidhën gjitha, edhe mu përgatit për dimën. Me që të shmim të qumë shtitun e 8.000-9.000 euro në vitë, s'mu i me siguru me këto. Nuk besoj që kam e mujtë o dikush tjetër me siguru. Sabri Popaj nga fshati Fortes, dikur kishte 38 krerë lopë qumështore, mirë pa aty tani kanë mbetur vetëm zinxhirat që kanë zënë në ndryshkë. Ndonë se disa harë kishte kërkuar ndihmë për ndërtimin e një stallet të përshtatshme, a i nuk e kishte marrë ndihmën e premtuar si që thotë për shkak të neglizhencës së zyrtarëve qeveritarë. U detyrua të shes lopët dhe tani merret vetëm me kultivimin e specit, duke ndjerë keqardhje të madhe që është detyruar të heqë dorë nga lopët që i ka dashur shumë që nga femiria. Te para pas vite i ku pas 38 copa lopë mjelse. Sot dhe kom vëqë një. Mjelse edhe 3 vjeta i kom qëtu. Ndodhe se qumështi nuk asri, tu vëmë ngushtë kom konkuru për shtalë ka 3 herë. Në ministrim nuk më kanë dhanë. Më kanë panu, po s'më kanë dhanë sebep se s'këm pas shkollën e mes me të kryme. Djali ishi vogën për me qitë në emën djalit. Se unë e lopët i këm marrë kretë mas luftës, i këm marrë në Zvicër. I këm ble me vetë me pare, me kontributin të mija. Këm pas vjeta marrë mëri, i këm shritë, të një këm marrë mushtjera. Mi ka pru një Saligolaj i Gjakovës, njerë mi ka pru 16 copa, edhe njerë mi ka pru 10. Sa kemi pas laboratit, tomli ka qenë shumë atare qmimi, mirë ka qenë 40 cent. Tani ra qmimi, tani kemi bëtë dovar protesta, i kemi qurë Prishtine, kemi darë qumështin, su kështë tashtë ndodhe kjo para një jave. Edhe u detyrova me shqitë. Stallën nuk ma dhanë, tri herë këmë konkurue. Mesajë për qeverijen në të japën që atene që i majnë lëptë. Se unë e di shumë ferma, që i kënë marrë edhe janë pas një lopë sëtë. Asë nuk ka hi lopë në të perma, hi që. Në komunën tonë ka, në komunën tjera ka, gjithë punë ka. Tri herë kënë kërru, së mu ka pranume. Unë e kënë pas tokën temë, asë kënë pas tokë me qera, asë me kërgjë hi që. Se kënë pas 12 hektarë tokë, në kënë. Krejtë e përnojmë, do me qera, ja. Po me qera së kemi dhanë, si vetë.
djali vllajt për punon, një djali agjës e hep, punojmë krejt bashkë. Njëherë subvencionet, për vish për lëp e kanë për me dhanë subvencionet për lëp. Për mushtjera, për mërmëri nuk japin hiqë ministria, as për mushtjera, as për bikë, as për kuqës japin. A shpenzimet i kanë të njëta. Si lopa qumshtore, si bikë i do në 8 kila meshit të gjindi. Te që tash i këmë pasë të gëllëknaj, ka qenë kjo ahri 6 topa platë, gëllëknaj, po i këmë shqit në korrekt. I këmë shqit 4 mushtjera barësa. Se që tash shmimi i tomlit është 28 cent, 27. Edhe shpjumorin, ka njeri në rovet që i ka 30 topa lopë pleja, ka dërzu tomlin në ratë koftë, të në sërmorina, tash se marrë hiqë. I ka 600 litra tomlë në ditë. Për mërën është pëmim u labazi. Oshtë që tash për momentin gjizë për marrën edhe djathë. Unë s'muj me majtë, për që, me që to kushte nuk muj me majtë. Se 28 cent litra që unë shtë të është kjo katastrofë. A 50 cent një shishe ujë përbënë. Nëse kjo gjendje do të vazhdoj dhe për disa kohë, atëherë fermerët do të detyrohen të zvoglojnë tufat e lopëve apo edhe në rastin më të keq, t'i shesin ato për mish. Në këtë mënyrë, sektori i blegturisë do të pësoj goditje të rëndë, ndërsa tregu i Kosovës do t'i hapur për vajin e palmës dhe qumshtin e sojës. Në këtë mënyrë do të dëmtohet edhe sektori bujqësisë, por edhe ekonomia familjare e ajo vendore. Katandisin e këtij sektori nuk do ta dëshironte askush mbase.